A ke parasysh shpinën e kalit mos vritet? Çdo mend. Ha pra, ma trego pak, ha. Shpinën e kalit. Po. Ja ta tregoj. Ha. Unë A është dy pesi i vjen ashtu? Po, ashtu. Janë ashtu. Arsyeja. Po, pse i vjen? Po, është e kapur. Se këto është e kapur. Ha? Po e merr dorën bësh, mos i bjerin rrosë të shpinës. Shi, shi, mos i bjerin rrosë shpinës. Mos i takojmë rrosët. Edhe ja llogariti këtë gjë. Për të baj, mi fjalë për me baj materiale pesha, janë çdo dy peshka, çdo dy peshkat. Po. I shtërgo, i mush me kasht, mirë, edhe, që të bien këto, i mush prap, se ulen. Edhe i bin të tjerë, po i mushin vetë. I bin e i mushin. Me i rregullojnë. Si i mushin, Po mirë pra, pa, edhe ata që i zotrojnë kuajt e këto duhet bëjnë kujdes, ha? Po. Qisha, a u jep porositi? Si, I porosit që e trajton një mirë kafshën, si shumë di trajtoj këtu, ha? Ore, Bravo.